ser discriminem i quatre escriptor. Partia cila sot ka pushtetin, gjatë fushatës parazgjedhore, vajtojke me lotë krokodili, se nuk do t'jipet shtëpia shëndetit kuadrit sërb. Nuk do t'ket të pensuar mo sërb, dhe sa vjeri njëmri në përputhje konform të njëmrit banorve shqiptar në komunën e Benoci. Sot, gjendja me shëndetësi është kaotike, dhe lirisht mund të them, kur ma kesh nuk ka qenë. Sepse ambulantën të rënos, Bilaç, Konçol, Samulis, Nasans, nuk ka mjek të rregull. Angazhon mjekët nga 2 apo 3 muaj, dhe pasandaj pushojnë 1 muaj apo 2 muaj, dhe prap angazhon 3 muaj apo 4 muaj, kurse në anën tjetër sjellin mjek nga Lisoci. Paradoks i kohës. Diskriminim i kuadrit shqiptar. Dhe dirish më të themi se partia në pushtet nuk është duke e menaxhuar ambullantën apo shtëpinë e shëndetit në Benos është duke e menaxhuar një pensioner dhe një teknik. Ju e dini kush janë ata. Për fat keq, situata është e tillë.